Njeriu në jetë përjeton një emocion të fortë për te imagjinatës dhe një tragedi për te të papërshkrueshmes. Një emocion kur lind dhe sjell në jetë fëmijët dhe një tragedi kur i humb ata. Ka një dashuri që kur nuk humb, një dashuri që lidhet që në embrion dhe që s'përfundon kur. Humbja e një fëmije është më tepër si një lëkundje tërmeti 6.3 ball. Është një ulërim e frikshme ku trupi, mendja dhe zemra ndalen së funksionuari. Diana Reçi, një piktore në profesion, në momentin që po dilte nga rënojat, kuptoi se kishte humbur vajzën e saj 8 vjeçe. Ajo qëndroi për më shumë se gjysmë dite përqafuar me të. Grupi të kërkimit të shpëtimit ju drejtua me fjalët: "Më lini të vdes këtu." Për Dianën, dhimbjet e gurëve që i kishin zënë trupi nuk kishin kuptim. Një dhimbje më e madhe e kishte shkatruar atë. Tërmeti nuk i mori vetëm jetën dhe banesën, i kishte marrë frymarrjen e saj, e sjellën 8 vjeçare. Ajo u dërgua në spital, por pasi mriti në duart e bluzave të bardha, ndroi jetë pasi kishte marrë fraktura të rënda. Hemoragjia e brendshme e kishte shkatruar, por Diana në rënoja për orë me radhë u përpoq të mbronte trupin e së bijës. Tërmeti nuk ishte thjesht një sprov dashurie nëne, më tepër ishte një instinkt jetësor për të shpëtuar të ardhmen dhe shpresën. Fëmijët. Askush nuk mund të mbante dot lotët në thuman kur nipi 6 vjeçar dilte nga rënojat ku gjyshja e tij e kishte mbrojtur për orë me radhë duke e mbrojtur. Gjyshja nuk ja doli. Pavarësisht lotëve dhe kërkesës së nipit të saj që nuk i shkëputej nga krahët, ajo u kujdes për të ardhmen e afërt, për një shpresë dhe kuptim. Nipin e saj. Pak çaste pas tërmetit.